Në pritje të fillimit të kampionatit kombëtar të basketbollit, I cili është parashikuar të nisë më 2 tetor e do të përfundojë në maj të vitit të ardhshëm, Teuta e Durrësit ka zhvilluar një ndeshje ndaj Vllaznisë së Shkodrës, ndeshje kjo që u luajt në Pallatin e Sportit Ramazan Njala. Të dy trajnerët e shfrytëzuan këtë ndeshje për të provuar lojtarët që kanë në dispozicion, ndërkohë që aplikuan edhe skema të ndryshme loje, si në mbrojtje ashtu edhe në sulm. Loja u zhvillua e mirë dhe e shpejtë. Në dy periodat e para u pa qartë dominimi I Teutës, e cila e mbylli pjesën e parë në avantazh. Ndërkohë në dy periodat e dyta, Vllaznia hodhi në fushë lojtar më me eksperiencë, ndërkohë që Teuta provoi lojtarët e vet më të rinj. Kjo bëri që Vllaznia të marrë disi veten, duke kaluar në epërsik në këtë pjesë të dytë të ndeshjes. E gjithë ndeshja u mbyll me rezultatin 79 me 78 në favor të Vllaznisë. Të dy trajnerët, Gjelal Kalaja I Teutës dhe Bledar Gjeca I Vllaznisë, thanë se kjo ndeshje kontrolli ja kishte arritur qëllimit që ata I kishin vënë vetes. Trajneri I Teutës shtoi se ekipi është duke arritur nivelin e lojës e tashmë është gati për fillimin e kampionatit. Ma, kja skuadër e re, sa po kena fillu, është normale një skuadër të re, kështu pa eksperiencë, konfrontosh një skuadër si Vllaznia kampionet vendit. Me një strukturë diverse nga jona është pak e vështirë. Megjithatë, jam shumë I kënaqur nga ndeshja. Djemt kanë punuar shumë mirë. Nuk më dha mundësi jemi provu gjithsonte sepse kështu erdhi ndeshja, po me të ardhmen djemt të losin gjithë. Do divertohen. Gati skuadra me këtë ndeshje që dha sot për kampionatin. Them që është gati. Them që është gati. Me pak ajustime që duan, megjithëse mungon edhe një lojtar I rëndësishëm siç është Niko Aliaj, sepse ishte I smur. Po kuptohet që djemët janë të punu shumë mirë, seriosisht, janë gjithë të impenju. Herët avon, stërvitja, puna paguhet. Jena para kampionatit, ta ishin ndeshje përgatitore, mu ma shdojnë mundësia, sa të kam aktivizu, thuise gjithë ekipin, pra kam aktivizu rrëth 11 lojtarë, kjo është dytyra kryesore në fundit, sepse ndeshjet përgatitore këtë kanë, me pasi ku janë lojtarët, dhe me qëllim që këtë javë që I vjen të futen në kampionat me ato synimet e duara dhe me piketimet e duara. Por tham Durrësi në ndryshim nga vite tjera, ka një ndryshim, kjo duhet, kjo dalohet, kjo si rezultati I prurëve treja. Këtë sezon, Teuta e Durrësit do të luaj me skuadrave elit të basketbolit shqiptar. Sezonin e kaluar, Teuta tregoi vendosmërinë e saj për të ngjitur në majet e basketbolit, duke u shpallur edhe kampione e kategorisë së parë. Kjo I ka kthyer qytetit të Durrësit emrin e mirë që ka patur në basketbol. Teuta tani do të luaj në kategorinë superiore, ndërkohë që sportdashësit me zipresin të shohin e të mbështesin djemtë e skuadrës së tyre të dashur.